Vërtet është ka një disnivel shumë të madh, midis Greqisë dhe Shqipërisë, nëse marrim krahasim të ardhurat për shfrym të zënë të viti, shumë herë në Shqipëri befasoni për mënyrën e fiturit, ku nuk ka një standard minimal, ku mund të fitohet për vërtet të bëjmë krahasim të shfrymëve. Kjo vjet re kryesisht kur ne pushojmë të verës që vitet e fundit të Shqipëri është bërë vend ynë i dashur për të pushuar, jo vetëm për fituar, përse së Po. vendin vend i ligjës, dhe është krahasimi i çmimeve me Greqinë të parë ku ne jetojmë, pa vënë krahasim të tjerë, është shumë i lartë dhe shumë ndryshe. Edhe pse ke detin e zgjedhjes, në vijat të përgjithshme, çmimet janë shumë të larta në krahasim me Greqinë. Këtu, po të marrë një kilemish të krahasim me Greqinë, po të parë shumë vitin së vjetë, çmimet janë më të sa sfer, Shqipëria kishte gati dy fishe më të lartë për çmimin e kilogramit të mishit. Po të marrim Gjozavat të apofrutet, në krasin me Grekin, janë dy vëndë që e prodhojnë të pakan linjën e prodhimi të tyre pas të... Në Greki, për shumë, më të bëjë një kile fruta me 0,50 cent, në Shqipëri të duesh 2.000 leka për 3.000 leka. Pra, shikon, edhe ti këtë diferencen, pra, që Shqipëria për shportën ushqimore është 2-3 herë më shtrejnë, se sa Greqia, apo jo? Sigurisht që po, dhe kjo, si që thashtë, Po ta ka shumë me roga që në që marim së pasetare, dhe pse akoma Shqipëria nuk ka një statistik zhëtarë, jetë kemi minimumin një tesës në akumë në fëtë një rogë, kemi thjesht lancim apo një fëtime të qeverit që ashtë e mirë pritë dhe në e përshëndesi që arrim në në fëmë gjemë shifat 100-800 e prantë në Evropë rajë, që ka asohen me Greki, por në realitet, të këtore privat dhe e të trorë, ka në distribuit shumë të lartë dhe roga ende nuk është në nivelli që përvalojnë një jetesis. Ta edhe shumë e shqiptarë, preferojnë Greqin për të përtjetuar, dhe po të shqikojnë Greqin për unë jetoj, ke mundësin e preferencë, e zgjedhës të gjitha kategorive, ke të ke fillur nga turizmi i ullë, që është ai i punëtorëve me paketa subvencionuara nga qeveria greke, është turizmi zotar, pasa dhe është ai elitar, që letë, okay, është pjesë të shqyrisë që mund të përpëllojë ekonomikisht.